peshqit. Për sa përket peshqive, peshqit në këtë periudhë kanë qysh në shkurt të 2021-shit, që kanë pasur një problem prone në shkurt 2021-shit, e kanë zgjidhur disi në maj, dhe tani në gusht do t'i kërkojnë ata peshqit, sepse u lodhën shumë, dhe thonë sa do, sepse do vinë një moment, ose kanë dhënë shpinë për palat, ose kanë dhënë diçka në fushë. Pra këtë plaka për peshqit. Nuk diskutohet, edhe peshqit kanë mundësinë, sepse e rënë një qafë nga gjitha shenjat zodiakale, në 12 shenjat zodiakale, janë peshqit ata që kanë vujtu në korrisin e tyre. Për kush po di. Po vjen momenti tani që ata gëzojnë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë peshq virgjëresh, peshq binjak është perfekte. Vëmendje me peshorët e ditës së tretë. Okej. Datat më të mira që ka të bëjnë 7 me 14, 27 me 30.